Shtrëngtimi i energjisë për konsum mbi 800 kWh në muaj nuk do të hyjë në fuqi në datën 1 tetor. Njoftimi është bërë nga kryeministri Edi Rama përmes një videoje transmetuar në rrjetet sociale. Ndonse çmimet e energjisë përcaktohen nga Enti Rregullator i Energjisë. Ne vendosëm që aplikimi i fashës 800 kW të mos hyjë në fuqi në muajin tetor. Ndërkohë që të gjithë duhet të jenë sa më të vëmendshëm që ta kursejnë sa më shumë energjinë. Rama shpjegoi se shkak për tërheqjen është bërë ndryshimi planifikuar për blerjet e energjisë, si dhe reduktimi i konsumit, pasi sipas kryeministit familjet kanë nisur të kursejnë. Në 1 shtator, kur ne vendosëm fashën me çmim të mbrojtur deri 800 kW, kërkesa për energji nga keshi ishte rreth 17.000 kWh. Sot është rreth 11.000 kWh. Në 1 shtator, kur lançuam fashën mbi 800 kWh, kjo kërkesë ishte ndjeshëm më e lartë se sa që është sot pra. Dhe pa diskutim në këtë ulje të ndjeshme, ka luajtur rol rënja e temperaturës së nxehtë, por s'ka dyshim se rol të rëndësishëm ka edhe fillimi i dukshëm i një qasje pozitive të abonentëve familjar për ta kursyer energjinë. Nga ana tjetër, ditët e fundit kemi pasur përmirësim të nivelit në fjerës, aty ku është dhe burimi kryesor i energjisë, dhe presim që materializohen parashikimet për rreshtjet tjera në fund të 10 ditësh të parë të tetorit. Gjithsesi, pavarësisht deklaratave të Ramës, datën 29 shtator, KESH finalizoi blerjen e 74.500 MWh energji për plotësimin e nevojave konsumatore për muajin tetor, ndërkohë që nuk u specifikua nëse fasha nuk do të aplikohet vetëm në muajin tetor, apo do të rrëzohet tërësisht.